Allahu Azza wa Jal në librin e ti në Kur'an, në surat al-Hujurat, thot, Qalet il a'rabu amanna, kull lam tu'minu, walakin kullu aslamna. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, la yalifkum min a'malikum shay'a, inna Allaha ghafurur rahim. Në këtë sure, Allahu Azza wa Jall në këtë ajet të cilin e lexuam, flet për imanin. Dhe ne do të shohim sot se ne ku jemi me imanin ton. Dhe kë ajet kur zbriti për ata njerëz në atë kohë, dhe neve sot na bën me dije si duhet kem iman në zemrën tonë. Allah Azza wa Jall në këtë ajet kuranor thot se në kohën e pejgamberit disa beduin që ne ju thojmë njerëz të cilët ende pa u informu mirë me islam, me fe, a u dëgjum për fe në islamë, ata thanë edhe ne jemi besimtarë. Mirë pa Allah e zbriti këtë ajet kuranor edhe i thatë dërgumit vetë, Muhammed a.s. Ta thujë të atyne se endë nuk ka hi imanin zemrat e juve. Mirë për ju vetëm e keni shqiptu me gjuhën e ju, islamin, por imani kur të hynë në zemrën e ju, dhe të respektoni Allahun dhe të dërgurin e ti, atëherë mos me ndoni se do t'ju paksohen punt e juve, veprat e juve, të mirat e juve, nuk do t'humbin, të kundrazi do t'shtohen, inna Allahe Ghafurur Rahim, me dhe vërtet, Allah është ai cili falë mëkatet e juve dhe është mëshirues. Çka kuptu nga këj ajet kuranor? Shumë kush, kur ndëgjën për islam, për fejnë islame, pranën dhe të dhonë jo muslimat, se ku ndëgjën e kohënim dërgumit të Allahot për islamin, thanë në qovë se bohë një besimtar, Allahot do t'ja ushtën të mirat e juve. Në qovë se jetë një zeqat, Allah do t'ja shumë fishën pasurin ju. Qovë se besën i Zotë në dërgumin e ti, nuk do t'ju rogë në një smundje, nuk do t'ju rogë në një fatkeci, gjithë ka mirë. E me qenë se qenë ka mirë, ata atëherë thanë, ne jemi atëherë muslimat. Mirë po Allah po e obën me dija atyre dhe nevesët, se islami nuk është vetëm me shqiptu me gjumë. Jo musliman, unë edhe u kry ma vetë, tash po presë vetëm pun shpërblim nga kjo fejë, vetëm të mirat e kësoj fejë. Mirë pa Allah o tha, mos të unë se jemi vetëm kure shqiptoni fejën jo, jo musliman e okrymë a vetë. Por në qovë se hinë imanin zemrën e ju, edhe në qovë se ju ka plën ju ndë një fatkeqësi, ndë një mërzi, vdekja, apo qëfar dhe qovë ta ja, ju prapë i mbështet një Allah. Prapë thonë jemi besimtarë. Por kemë prej atyre të cilët, elhamdulillah, ta në të mirët në kapu Zotë. Falenderojnë Zotin dhe në gjami të regull, e gjithë pun të regull. Por në qohë se i godet në ndonjë fatkeqësi, pak largohen. Se kanë mendu që gjithë ju shkonë puna mirë, pa u sprovu. Por në qohë se sprovohen, largohen pak, ju hu përjëntimi, se nuk e kanë pas për hirtë Zotin. Ndërsa besimtarë të sinqerë, janë ata që edhe kuri godet në do një fatkeqësi, prapë në qëtetën të Allah Azza wa Jall. Allah në Kur'an fët, ja ju hëllëbina amen ustainu bës sabri vë salat. O ju besimtar, e jeni durimtar, pastaj edhe namazli, që thuj ne, bëni namaz. Dhe në shkëmendja ne, pse mas pari durimtar, e pastaj me vë namaz, sepse në këtë jetë, në qovë se jemi durimtar, në sprova tëna, atëherë ti e besimtari mirë. Atëherë reflektën namazit në vendin e vërë. Në qohë se ti nuk sprovohesh, gjithë qka mirë, në talat mirë, atë pasonish, në ndërpek mirë, ti nuk i e ka sprovohesh. Edhe nuk mundesh me ditë asë për vetje se qëfar besimtari i. Më ndonë se mirë, po si e ka sprovohesh. Po në momentin që sprovohesh, atëherë mundesh me ditë qëfar besimtari i. Apo i harën Allah, dërgumin e ti, namazin, agjerimin, të apo i harën. Apo i harën rrethin ku jetën. Apo vetëm kër i ki mirë ti, alhamdulillah, ta në të mirë. Dhe i dërgumi Allahot,
një nga rastet kur i shef disa njerëz në xhami, afrohet edhe në dëgjën se kanë qëndruar gjatë natës. Edhe i pyet ata, për çka keni në xhami jo deri në mëngjes? Thon vetëm me përkutu Allahun azza wa jalla. Për kush tjetër se? Dhe i dërgu mi Allah dhe, a me të vërtet vetëm për këtë keni qëndru në gjami? Për në poj dërgu mi Allah dhe i dërgu mi Allah njës të shok të vet i ka njof një nga një. Kush se qka konë të? Dhe ka ditë se ata me të vërtet ka nejnë në gjami vetëm për hirtë zotë. Jo për interes tjetër. Mirë po dëshiran të avën një dialog me ta, njërë që dhe nesët në dëgjojmë për qka rrjet në gjami? Dhe pse vjet në gjami? Dhe u thëtë për nga mire atyune. Vëllohë nuk dyshoj në atë që këtini nejnë në gjami ju, mirë po desha t'ju të regoj. Se edhe Allahu krenohet para me lajkeve, me juve që këtini nejnë në gjami vetëm për hirtë tina. Allahu po krenohet para me lajkeve. Ju thëtë me lajkeve, këta e në ropët e mi që rrinë në gjami vetëm për hirtë. Ti kujtojnë mua, me falenderojnë mua. Dhe ne sot në qovë se shkojmë në gjami, kuptojmë nga kjo rastash, edhe rinë gjami, por jo për hirtë Allahot. Atëherë Allah, me lojke t'ja kthejnë Allahot dhe thujnë, o Zët, ta s'jën të nejtë për ty në gjami. Qarë pozitë e ne që jesëm Allahot? Dhe atëherë duhet kemi frikë se nga godenë dë një denim prej Zotit, kur nuk rinë për hirtë tina, edhe nuk bojmë i badet për hirtë tina. Se Allahot po krenohet për a me lojkeve. E në qovë se ndodhe kundër ta, atëherë me lojke t'i thujnë, o Zët, s'jën ka bojmë për ty. Atëherë duhet kemi frikë se nga godet ndo një dënim prej Allahot e Zotë. Ku jemi ne me imanin tonë? Kemi thonë se imani nuk është vetëm me shqiptu me gjuhë. E para është me dëshmu me zemë. Imani. E dyta me shqiptu me gjuhë. Dhe e treta imani duhet me forcue me punë tona njëtën e përdiqë. Duke po punu veprat mira, kështu forcohet imani. E jo vetëm jam besimtar, dhe në qovë se s'kem veprat mira, ka me dëshmuna imanin ton, tregohet se Omeri radiallahu anhu ka qenë një gas shok të Muhammed a.s. kemi në gjutë gjithë, personi dytë pas Ebu Bekrit. Dhe të shohim në raport me ta ne imanin ku e kemi, a kemi dykun apo kërkun heqë. Dhe i dërgon djemë, dy djemë të vetë, dhe një shok tyne, Omeri në Egjipt, në rrugë për me përhap islamin. Dhe po sa shkojnë atje, pritin një abunë të mirë, ndëgjojnë se kanë djemë të Omerit, dhe njerëz të atje dojnë me prit që është mas mirë, sikur që edhe ne kemë dëshirë njerëz që kanë autoritet me prit në mundësit tona ma të dhatë. Dhe i presin, mirë po për që di, ata s'kam qenë njoftun endë shumë për islam, dhe pijet të ta kanë qenë normale, sikur që nga njerë kemi ndëgju ne me shkone për disa vende në Kosovë, në Shqipëri, ka familje për aty që hala nuk e dinë se alkoholi nuk është pije e lejume në islam. S'kam ndëgju, hala. Dhe ku shkojnë ta atje në Gjip, ju qesin asi pije që kanë pasë për bërë i alkoholi. Dhe njëri djallë, i cili quhet Abdurrahman ibn Omer, pin atë pije duke mos e ditë se ka për bërë i alkoholi. Dhe të nesëme e kuptën se pas ka qenë alkohol, por pa dashi, pa e di. Edhe ne e nëndohë sot kjo. Ka njerë blejmë ëmbëlsira këtu, pas i e përfundojmë e shohëm se e ka pas për bërë i alkoholi. Dhe nuk e kemi di. Dhe kur e mërë vesh djali Omerit, fillon me u frigu, dhe qëfar do të veprojt për ndëgjën baba tash. Ne kemi ndëgjën gjdo herë se Omeri ka qenë i rrët në islam, jo tolerant. Dhe i të kërkon për i latin, a thët, po e pyjt dënimin këtu. Në qovë se pinë alkohol, me godit me 100 shkopin në trupin e ti, e lon dënimin. Dhe thët, po e loj dënimin këtu, para se me ndëgju baba, se në qovë se ndëgjën aj, që pëjmë ne vaj halli, ka me dënu dhe marrë shtirë. Atëherë aj, shpet e shpet, e mërë dënimin, njërë që talon dënimin këtë dënjo, edhe pa ndëgju baba i ti. Mirë, po kërë ndëgjën baba i ti, Omeri,
e dërgon një letër urgjentisht. Me një herë thet më kthy djalë jam thet në Medinë. Dhe këtu duhet të mendojmë ne gjithashtu, a thu pse urgjentisht po kërkon Omeri më kthy djalë tij në Medinë? Kërkon urgjentisht për një arsye. Dhe ne do të kuptojmë gjatë ngjarjes pse ka kërkuar urgjentisht më kthy. Se nuk priti, për çfarë kanë shkuar ata sa kohë me ne, me kry detyrën, me kry misionin e vet, e kur të kthehet, mi avon hakun dënimin që e meriton. Mirë po jo, Omeri po hetë urgjentisht me njëherë do të më këtyje. Pse a thu më këtyje me njëherë? Kur këthe e djali tina në Medine, urgjentisht, e lën punën dhe tyën për çka ka shkuar. Ne, në qosin andonë diçka në familje, apo në djallë, apo diçka në tapërm, me njëherë mundohi me gjithë ato rrugë se si me intervenuar. Me gjithë lidhje, me gjithë njës njëpshëm, me azbut dënimin. Punë e parë që punojnë në këtë. Mirë po njëri i cili ishte udhëhec i shtetit në atë kohë Omeri, kërkon urgjentisht më këthy vetëm për një arsye. Dhe ajo është, kur u këthy djali tina, në ditën e parë, jo me pyet pse tek që është ka ndodhë ajo që ke pi alkohol ti gabimisht, mirë po me njëherë kërkon prej një sahabiut, prej një shokut vetë, me marrë dhe me dënuë, me njëherë. Me prit në i ditëve, pse me njëherë me dënuë. Djali i ti i thëtë, o bo, o merit, thëtë vetëm sa e dhe prej utimit. Jëmë shumë i lodhëm. Në qohë se me godet ti edhe 100 herë me shkopi, me shkop, unë e këmë la dënimin në gjipta ti. Për këtë që këmë pi alkoholin. Edhe ta shë utimi më ka lodhë shumë, në qohë se edhe ti me godet prap me dënën, unë do të vdesë. Dhe tash do ta marrim përgjigjen pse ka kërkuar Omeri urgjentisht më kthye. Çka i tha Omeri djalit të vet? I thet kështu: Ja ibn Umar, in mitt qabla an ajlida qataltani fi jahannam. Fa djali jam, në qovë se thet ti vdes para se me dënuon, ti ki më mbyt mua në xhehenem. Ki më mbyt në zjarë xhehenemit. Çka kuptuam nga kjo? Pse urgjentisht? Sepse Omeri ka qenë prej atyre i cili e ka po vdekjen në hapin e parë. Vdekja, për shumë afer. Dhe ndoshta ti ki me vdekë para se me orë këtu dhe ke me hinë gjenem të dytë. Po po du urgjentisht me orë sa ma shpejt me la dënimin, njërë që të na falë Zotit. Dhe e dënon me njëherë, ju me prit nesër mas nesër. Po t'ja vdekja, me të pe la dënimin dhe dënimin apret me botën tja. Dhe edituron shokën e vetë me re, me adhon dënimin e meritum. Dhe kur fillon a i me dënue, fillon me mshirë, djali Omerit, pak me mshirë, si ma ka dole. Jo, thë, ma jep muë, nuk dënuat kështu, se ne kemë, thë, tradit të mëshme, kur dikush është i njofshëm, me bo mshirë, me të liru. E a i qiri nuk ka kërkon njofshëm këti që po, një mëtë në qitën dygoj. Sikur që ne e praktikojmë këtë punë sot. Qose s'ka të njofshëm, shën e pak. Qose s'ka të njofshëm, këto qëtë në kanopë, me njerë. Dhe Omeri e merë vetë edhe e godet me shkopë, dhe të thetë duke mos bom shirë në djallin e vetë. Dhe që ka ndodhë pas kësoj? Pas kësoj ndodhë djallin vetë, nga lodhja utimit, nga dënimin që kështë e marë atje, edhe këtu tash, vdes. Dhe kë sahabiu cili kishte marrë përsipër me dënu, pas disa ditëve e tregon ngjarjen në vazhdim, edhe thet se e ka pasur djalin e Omerit thet në ëndër. Dhe e pyeta si e gjete atje tash në botën e ardhshme. Ai më tha se më morën dy melajke edhe më afruan te zjarri i xhenemit. Edhe më than se ky është vendi yt, në këtë vend në zjarë, ndërsa këtë vend i pak më kënej prap në zjarë, dhe të është vend i babës tëmë, jo Omerit. Mirë, po në momentin kur baba, Ibn Omerit, Omerit radiallahu, e murë vendimin me dënu, dhe ti u pastrove, dhe shko dhe hinë gjenet, dhe hinë i të falin që të dytë. Kjo se qëfar Omerit, qëfar vendimi murë, shpejt e shpejt, për çka, vetëm nga friga se për i vjenë vdekje para se me dënuat. Ne kërë e bon një mkat,
hem dëshi mu harrua. Që mos të harrohet edhe mos të përmen kërkush. Mirë po, anë shko mendja se ti harrën në rrethë në vende. Ke bo një mkatë mu harrua, dhe së është punë e modhe. Mirë po, në që se vje vdekja, aja të petë një të nashme. Dhe ati së mundesh me i, ati e dënimi ma i rrep. Për ato meri kërkoj urgentisht dhjen, njërë që t'ja dhonë dënimin, që mës të nëzem vdekja, para se me lotë dënimin. Dhe ne, inshallah, bohemi prej atyre, Amin. Që kem parasysh një mkat kërë punoj, që t'alojmë sa ma shpejt. Jo t'bonohemi, ajtë se ka ku, inshallah harrohet, inshallah na falë rejtë e harrohen, dhe inshallah zotin na falë. Kem dëshirë kështu, por duhet t'i lojmë shire në Allah, por të mundohemi edhe ne që në katët që i punojmë, t'i lojmë sa ma shpejt, dhe të kërkojmë shirë prej Allah, dhe të largohemi prej tyre që mos t'i përsërisëm, se në këtë mënyrë Allah na falë dhe na bën prej atyre që dhe t'jemi në rrugën e drejtë. Lusëm Allah në Azogjel, ne i falë në katët tonë. Na uzanë në rrugë të drejtë, Allah i shërbëlejë, as-salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.